Horoskopi në Top Albania Radio. Dashi, sot do të mund të filloni të rikuperoheni duke filluar nga shëndeti nëse keni pasur ndonjë problem fizik kohët e fundit. Nuk do të jetë me një hershme, por me mbështetjen e hënës mund të filloni hap pas hapi. Demi, duke filluar nga data 16 e muajit, do të filloj një periudhë mjaft luftarake për ju. Fjalë për fjalë do të shkoni në luftë dhe po përgatiteni psikologjikisht pikërisht tani. Kjo është arsyeja pse nuk jeni më të gatshëm të lini gjëra të rrëshqasin mbi ju. Binjakët, po vazhdon kjo periudhë e çuditshme, e cila nuk është pas stimulim, por më tepër monotone dhe e mërzitshme. Ndoshta po mbartni më shumë angazhime dhe ju mungon koha për dashuri, për të ndjekur pasionet tuaja, për të gjetur kohën e lirë. Gaforia, duke filluar nga sot, fal kalimeve të vapurshme planetare, duhet të punoni më shumë për të rindërtuar një ekuilibër të ri dhe më të mirë emocional me njerëzit që jetojnë pranë jush. Është koha për të rifituar besimin tek të tjerët. Luani, sot do të ndjeni një dëshirë në rritje për një sfidë të re për t'ju përkushtuar, për t'i shpallur luftë dikujt të ri. Kjo forcë është e mirë, por përpiquni të mos e mbingarkoni aftësinë tuaj fizike, veçanërisht nëse kohët e fundit keni përjetuar një rënje. Virgjëresha, sot do t'ju duhet të shtrëngoni dhëmbët dhe të përpiqeni të përfundoni një projekt për të cilin keni kohë që punoni. Sigurisht që jeni shumë i lodhur, përpiquni të jepni vetes një moment afat. Peshorja, këto janë ditë të rëndësishme. Ju duhet të filloni të rifitoni pak më shumë qetësi në dashuri, në funksion të 16 shkurtit të ardhshëm, ditë në të cilën afërdita nuk do të jetë më në shesh dhe do të bëhet sërish aktive. Akrepi, këto janë ditë shumë të lodhshme me stresit të krijuar me kalimin e kohës dhe udhëtimeve të punës. Prisni, sepse diçka ka filluar të lëviz në profesionin tuaj. Në ditët në vijim mund të zgjidhet një çështje ligjore ose do të merrni disa para që prisnit. Shigjetari, në marrëdhënie me partnerin duhet të mendoni me shumë kujdes përpara se t'i premtoni tjetrit dashuritë e përjetshme. Një fjali e gabuar mund të rezultojë të jetë një bumerang që do t'ju kthehet. Duhet më shumë kujdes në historitë e reja të dashurisë. Britjapi, sot nuk duhet të keni frikë se nuk do t'ja dilni për të fituar betejën tuaja. Ju jeni aq të gatshëm dhe të vendosur sa asgjë nuk mund t'ju ndalojë. Ujori, duke filluar nga sot, do të jetë thelbësore të filloni të ishni qafe plotësisht të kaluarën tuaj. Ju duhet të ndiheni të projektuar në të ardhmen dhe të mos mendoni vazhdimisht për të shkuarën apo kujtime që lidhen me të. Peshqit, sot do të jeni edhe më të fortë dhe më në qendër të vëmendjes së planetëve se muajin e kaluar. Sigurisht, jo të gjitha shqetësimet do të kapërcehen. Do të duhet të detyroni veten të mos e ktheni mendjen në të kaluarën tuaj, por të shikoni përpara. Horoskopi në Top Albania Radio.